E pabesueshme, por e vërtet, Gjarpri e kafshoi në buzë 40. Vogëlushja 2-vjeçare hakmerret ndaj tij habit të gjithë me veprimin e saj. Një vajzë 2-vjeçare ka kafshuar një gjarpër në shenjë hakmarrje pasi ky fundit e kishte kafshuar në buzë vogëlushen. 2-vjeçaria identifikuar vetëm me inicialet S.E. po luante në kopshtin e pasëm të shtëpisë së saj në fshatin Kantar në Bingöl, Turqi. Britmat e saj u dëgjuan nga fqinjët 11 gusht, të cilët menjëherë nxituan për të zbuluar se çfarë po ndodhte. Ata zbuluan se vogëlushja mbante një gjarpër 20 inç 50 cm të shtrënguar në gojë dhe kishte një shenjë kafshimi në buzën e poshtme. Pas vrasjes së gjarprit, fqinjët i kanë dhënë ndihmën e parë vogëlushës, shkruan Daily Mail. Ajo u dërgua menjëherë në spitalin e fëmijëve dhe u mbajt në vëzhgim për 24 orë. Mësohet se mitura është mirë dhe po shërohet. Babai i saj i lehtësuar, i cili ndodhej në punë në momentin kur ndodhi ngjarja, tha: "Allahu e ka mbrojtur." Fqinjët thanë se gjarpri ishte në dorën e fëmijës tim. Ajo po luante me të dhe më pas e kafshoi. Pastaj, ajo ka kafshuar gjarprin si reagim.